Pas perdes jeton një familje. Ajo ka kthyer stre për të futur kokën. Në pjesën tjetër, qytetarët kryejnë nevojat personale. Është banjo e vetme në Vlorë, në lulishtën kryesore, pranë sheshit historik të flamurit. Pamjet që shihni tregojnë një tualet as pak normal, pa dyer dhe të pisë. Kjo është e vetmja banjo publike që ekziston në qytet. Por, e veçanta e saj, sa jo është zënë, ma dje gjysma nga personat e cilet janë të pastre. Është ndotur. Nuk është përfilur e banjë, të banjë së shtë regullët. Atje s'ka dyer, atje s'ka punëtor, atje nuk ka një vit e gjysë ma jo që është bëkur fare, nuk funksionon. Ape banjë e shturp. Kushe ka zënë atë? Po është një pashtëpi. Ka vite aty. Jeton aty? Po, prëndan banjë. Por ndërsa qytetari duket se ka bërë zgjedhjen e tij për banes, të tjerët ende në për lokalet e qytetit. Ndërsa për turistët do të jetë një moment habie.